El drejtuar një pituaj që do vetë dërzohet pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme nga ana e policisë. Bëj thirrje unë si hall. I bëj thirrje edhe në emër të nënës që është shumë e shokuar. Nëse kudo që të jetë ai djalë, të dali. Të dali para shtetit, para ligjit. Ashtu siç doli, erdhi momenti, asnjë se dëshiron atë. Ne jemi shumë të shokuar. Lutem, nuk kam më fjalë. Doja t'ju pyesja lidhur tek familja për cilën ku vraj efektivi policisë keni qenë ditën e sotme në ngushëllime, keni vënë një kontakt me familjarët përveç apelit që ju bët pak më parë dhe ngushëllimeve që? Jo, akoma. E keni menduar këtë pjesë? Po tjetër që keni menduar. Si do veproni? Po nuk si të mundemi, do përpiqemi si të mundemi. Për momentin akoma. Cili është apeli juaj? Pak më herët, ndoqëm edhe apelin e hallës, ndoshta mund kemi një sensibilizim apo ndërgjegjësim nga ana e nipit tuaj dhe ndoshta kjo thirrje mund vlej që ai të vetë dorëzohet. Po, unë i bëj thirrje që kudo që të jetë në komisariatin më të afër që ta ketë, të vetë të dorëzohet, të ketë besim se nuk do të ndodhi asgjë e keqe. Të paktën për jetën e tij flasim. Pastaj drejtësia të vendosi. Më fat edhe një thirrje për qytetarët pak i bëj më po, i bëj thirrje dhe të gjithë qytetarëve, të gjithë njerëzve që kanë informacion apo din diçka, të na lajmërojnë se na ndihmojnë shumë. Ndërkohë nga ana tjetër, a është gjetur ende arma e krimit? Keni informacion me komunikime që keni pasur me policinë? Jo, me sa dim ne jo. Me sa dim ne jo. Ndoshta s'na kanë treguar gjithë apo me sa dim ne jo. A ka pasur probleme të tjera më herët me strukturat e policisë? Jo, asnjëherë. A ka qenë përdorues i lëndëve narkotike? Jo, nuk ka qenë. Ndërkohë, mund na thoni gjatë asaj dite, cilat kanë qenë lëvizjet që ka bërë përveç se pak më herët that ishte ushqimi që do i dërgonin vllajt që është në burg? Ka qenë te patenta, se ka qenë duke marr patentën. Ka qenë te patenta, ka ardhur me mua pastaj mbas patentës kemi ikur, kemi çuar disa vazo me lullet të burgo i fjerit. Pastaj unë i ka, a i mori makina niko për të marrë ushqimet, unë erdha këtej. Sa të keni takuar, a keni ndjerë një shqetësim të teknipi juaj, diçka që e shqetësonte? Absolutisht asgjë. Përveç se i qeshur si që ka qenë gjithmonë, absolutisht asgjë. Asgjë. Përveç se ka qenë i qeshur dhe shumë i dashur, asi që tjetër. Aktualisht, baba i ti vion të jetë së bashku me forcat e ndërhyrjes shpejt? Po, me, nuk e di kanë marrë ata me vete, po në kërkim po, është në kërkim. Ndërkohë, Ilir, nuk e di nëse keni pyetje nga studio? Po, Sara, pak më parë, daja 26 vjeçar, i 23 vjeçari, tha se në fakt, ditën që ka ndodhur ngjarja ka qenë së bashku me të, ka qenë i qetë, por unë doja që ta pyesja nëse gjatë kësaj periudhe, ai ka pasur shqetësime, ka shprehur ndonjë shqetësim gjatë këtyre ditëve dhe sipas tyre, çfarë mund ta ketë shkaktuar këtë ngjarje të rëndë, pra vrasjen e efektivit të shqiponjave, me aq sa e njohin nipin e tyre? Me aq sa ju e njihni nipin tuaj gjatë këtyre ditëve, keni vrentur një shenjë, një shqetësim nga ana e tij? Absolutisht asgjë. Absolutisht asgjë. Cila mund të ketë qenë arsyeja që e ka çuar në ekzekutimin e një efektivi policia? Mendojnë, më ofendimi çastit që ka qenë me nenën, mendojnë, nuk e dim, pa folur me atë, nuk mund të japim, nuk mund të themi asgjë, po logjika të shon këtu. Po pa folur me atë nuk mund, nuk e dim për Zotin, nuk e dim. Ne dim që s'ka pas shqetësime përpara, s'ka pas kur konflikt me të jo, po s'ka pas konflikte fare djalit. Se përket pistës së gjakmarrjes, ka qenë një ndër pistat të hetimit, a jeni ju apo familja për cilën keni një konflikt të tillë? Jo, absolutisht jo. Ne, unë po them hera parë që e shofa djalë, hera parë që e shofa. Babajnë po e kam parë si ftyrë, kërë parë televizor, po e kësha parë. Po. Keni rastisur, jeni takuar ndë njëherë rastësish, po jo në mënyrë drejtë për drejtë. Kështu për të parë? Po. Po, më shumë herë. Efektivi nuk të ka rastisur asnjëherë. Ndoshta më ka rastis, po s'm kujtohet mua. Ndoshta edhe më ka rastis. Ama mos kujtohet për Zotin. Edhe një herë, cili është apeli juaj drejtuar nipit tuaj në këtë rast edhe një herë ndoshta për ta sensibilizuar. Lutemi shumë, inshallah e dëgjon këtë që ne po themi. Ku të jetë, ku do që të jetë në komisariatin më të afërt të mundshëm, të dorëzohet. Kaq.
nga ana tjetër, me familjarët tuaj, ju keni arritur të keni komunikim, do shta është diku tek familjarët tuaj? I kemi pyetur të gjithë dhe nuk po e gjejmë dot. I kemi pyetur, s'kemi lënë vend pa pyetur, s'kemi lënë vend pa interesuar, deri tani asgjë. A ka pasur pasaport me vete? Nuk e di. Në dijenin tuaj? Nuk e di, mos gjej një kod. Normalisht i bie të ketë pasur, se ka qenë te patenta, po nuk e di, nuk jam i sigurt. Me çfarë merre i riu? Kishte një punë, çfarë bënte? Po, ai këtu në fshat, si në fshat. E kuptoj, e kuptoj. Ishte pak në Gjermani, erdhi po bënte patentën. Ju falënderit. Kemi pasur kështu edhe një komunikim të drejtë për drejtë me familjarët e 23 vjeçarit, të cilët i bëjnë thirrje dhe shpresojmë të kemi edhe një mobilizim nga ana e tij për t'u dorëzuar. Daja pak më herët theksoi se kudo që të jetë, mjafton të shkojë në njërin nga komisariatet më të afërta ku mund të ndodhet në mënyrë që kjo situatë të mos percipitoj. E theksoj që prej të hënës në orën 13:30 kur është regjistruar kjo ngjarje, forca të shumta të policisë tashmë janë duke bërë të mundur përmes kërkimeve edhe nga ajri përmes dronit për të bërë të mundur edhe lokalizimin e 23 vjeçarit. Ndërkohë nga ana tjetër, për gjithë ata qytetarë të cilët janë duke na ndjekur në këtë momente, vlen të theksohet edhe reagimi nga ana e policisë, e cila ka vënë një shumë prej 30.000 eurosh për çdo i cili mund të ketë informacion.